shqiptarët nuk kanë shqetësimin që kanë të gjithë qytetarët e Europës, apo dhe të vendeve të tjera të zhvilluara, për rritjen e çmimeve të energjisë, pasi qeveria jo sot që është luftë, po që kur filloi rritja e çmimeve të energjisë gjatë vitit të kaluar, mori një vendim që të mbështesë të gjithë konsumatorët familjar dhe të gjithë bizneset e vogla, duke mos e rritur çmimin e energjisë elektrike. Kjo është një tjetër mas që ka një efekt shumë të madh në buxhet dhe kjo duhet kuptuar nga e gjithë popullata. Ne sot në shportën e shpenzimeve mesatare familjare sipas Instatit kemi një pesh të shpenzimeve për energjinë elektrike e cila është rreth 5% e shportës. Duke qenë se çmimi për familjarët është një çmim i fiksuar, është një çmim i subvencionuar nga shteti. Nëse çmimi do të ishte ai real, shpenzimet për energjinë elektrike në shportën mesatare të familjeve shqiptare do të rriteshin me një vlerë mbi 20%. Pra do të shkonin nga 5% që janë sot në 20% dhe ai do të ishte shqetësimi kryesor i qytetarëve. Pasi energjia elektrike është baza për ngrohjen, për gatimin, për jetesën e çdo qytetare në Shqipëri. Por ama, një tjetër, shqetësimi që ato kanë është rritja e çmimeve të karburanteve. Këtu doja të ndalesha. Patjetër, që Bordi i administrimit të karburanteve sot ka publikuar çmimin e ri, 203 lek për litër për naftën, 206 lek për litër për benzinën. Në bursa ka filluar rënja e çmimit. Aktualisht, kanë marrë shfitimi kompanitë? Aktualisht, pra ne kemi vendosur të krijojmë bordin me qëllim monitorimin e çmimeve dhe transparencën e çmimeve. Ja, ku kemi dhe ecurin e çmimeve se si ka qenë, si ka evoluar. Që nga 290 lek për litër që arriti në datën 9 mars deri në 203 lek nafta sot. Nëpërmjet aktit normativ, ne kemi përcaktuar që marzhi bruto i fitimit dhe dua ta theksoj bruto, sepse në bruto hyn të gjithë shpenzimet operative që çdo biznes ka, do të jetë 1% për bizneset e shumicës, e tregtimit të shumicës dhe 5% për bizneset e tregtimit të pakicës. 1% për shumicën dhe 5% për pakicën në fakt janë kosto operacionale që bizneset kanë. Ne kemi vendosur të ulem në një tryezë me operatorët kryesor të furnizimit të me karburant dhe bashkë me ta kemi vendosur që sot nuk është koha për fitim, sot është koha për rezistencë. Ata nuk fitojnë fare? Si? Ata nuk fitojnë fare, asnjë lek nuk kanë marrë shfitimi sot? Ato aktualisht mbulojnë kostot operacionale. Të blerjes së karburantit, të tregtimit të karburantit, të kostos së paras, pasi pjesa më e madhe e tyre operon me para të kredituara nga bankat që kanë koston e tyre. Pra ato sot mbulojnë shpenzimet e tyre operacionale dhe nuk janë duke fituar. Kjo është një luftë, ne vrejmë në situatë lufte dhe të gjithë duhet të bëjmë përpjekjen tonë me qëllim që ta përballojmë sa më mirë këtë situatë. Këtu hynë biznesi, këtu hynë qeveria sigurisht që ka ridimensionuar gjithë buxhetin e shtetit me qëllim që të ndihmojë ato kategori që preken më shumë nga kjo krizë dhe këtu hynë dhe familjet, patjetër. Hyn ato familje të cilat kanë mundësi ta përballojnë të rritjet të shpenzimeve të shportës apo kanë mundësi të përballojnë rritjen e konsumit të karburantit. Duhet të kuptojmë që karburanti zë mesatarisht 2% në shpenzimet e familjeve shqiptare. Dhe kjo rritje që ka ardhur si pasojë e çmimeve të bursës, pra si pasojë e rritjeve të çmimeve të karburanteve në të gjithë botën, është rritje e cila gjithsesi nuk e ndikon shportën e konsumit, aq saç e ndikon rritja e çmimeve të energjisë.